Mirë se vjen, bia im. Mirë që të gjeta, baba. O ke shënuar, bia im? Po, baba, Lexoje. e kam shënuar se e Buda Angjeli pranoi fjalët e profetit. Po, bia ime. E bu Gjendili. Edhe pejgamberi tha, duhet kesh durim. O e bu Gjendil, sepse Zoti i madh do të na ndihmoj ty edhe neve, edhe gjithë muslimanëve tjerë Mekës që kanë pranuar Islamin. E dinte se nuk është lehtë, mirë po marrëveshja ishte marrëveshje dhe këto ishin konditat që ai pa tjetër duhet t'i zbatonte. Mirë po për muslimanët e Mekës që pranonin Islamin, sikur erdhen ditët më të mira. Edhe një njeri tjetër iku nga Meka, edhe ai ishte Ebu Bejseri. Iku dhe shkojnë në Medinë. Mirë po ku shkojnë në Medinë, pejgamberi përsëri u ul me te dhe i tha, shiko, marrëveshja është marrëveshje. Në marrëveshjen e Hudebijës kemi ra dakord që ne edhe muslimanët që pranojnë fenë islame e vinë këtu, duhet t'i kthejmë. Kështu që me keqardhje më të madhe, me duhet të them se duhet të kthesh. Pas ti kishin ardhur 2 Mekas, edhe marrën me vete Ebu Bejserin edhe u nisën rrugës. Edhe tash i dhujtarët e qonë një grup, edhe u afruan te Medinja dhe vran disa musliman te Medinës. Me këte pra, i dhanë fund e pas 2 vjetë e marrëveshjes së Hudebijës, sepse ata kishin pas marrëveshje që 10 vjetë mos ketë luftë. Mirë po, dhe më thonë, me këto vrasje që i banë Mekasit e muslimant e Medinës u prish marrëveshja. Ndërkohë Muhamedi ju kishte qu letër e sonduzve e mbretërve rreth Medinës që ta pranonin Islamin. Një letër ja kishte quar mbretit e Persisë Kisrau, i cili i kërkonte, do të thotë, që të bëhet musliman, mbretëria e tij. Mbreti e mori letrën, e lexoi, edhe e bëri cop. Lajmtari tash, kur u kthy te Muhamedi, i tha se ai e ka marrë letrën, po në pranin time e ka bërë cop. Atëherë pejgamberi tha, o Zot, sikur e ka bërë ai letrën time, ndihmo që edhe mbretëria e tij të coptohet. Dhe pas disa ditëve, do thot, i biri i tij e vrau babën e vet, mbret. Kështu që një letër tjetër ja dërgoi mbretit të Egjiptit. Mbreti i Egjiptit e mori letrën, e lexoi, edhe ja ktheu përgjigjen, edhe tha, unë jam i kënaqur ta pranoj Islamin, edhe i dërgoj edhe dhuratë. Ndërkohë, Muhamedi kishte quar edhe negrusit në një letër dhe i kishte kërkuar që ta pranoj Islamin. Negrusi e mori letrën edhe ju përgjigj kështu. Tha, me emrin të Zotit po e pranoj e fenë islame, po nëse më kërkon se unë i kam bo do vjetë, vi edhe unë, por te ti po e dërgoj djalin tim. Një letër tjetër kishte dërguar, do të thotë, pejgamberi te mbreti i Konstantinopolës, Herakliu, që dhe ati kishte dërguar letër dhe i kërkonte që ta pranonte Islamin.
mbretëria e tij. Mirë po, Herakliu dhe më thonë ato ditë nuk gjindej në Konstantinopol, po ishte në Jerusalem, edhe lajmtari shkoi në Jerusalem edhe e mori letrën, po mbreti kërkoi të gjente ndonjë arab edhe të bisedonte se kush mund ta njihte Muhamedit. Edhe aty u gjendë në Jerusalem u gjendë Ebu Sufjani. E thirri Ebu Sufjanin edhe e pyti prej çfarë familje rrjedh e Muhamedi. Ebu Sufjani u përgjigj edhe pse ishte armik i tij. Ai e thoshte të vërtetë. Tha Muhamedi rrjedh prej një familje shumë të ndershme. Mirë, a mund të tregosh, a ka pretenduar ndonjë njeri i kësaj familje të bëj profet? Tha jo, nuk ka pretenduar. Mirë, a mund të më tregosh se këta si musliman apo shtohen apo paksohen? Tha jo, muslimanët dita ditës po shtohen. Mirë, tha, a janë të pasur apo të varfër? Jo, tha, shumica prej tyre janë të varfër. Muhamedi përpara se të bëj profet, a ka thënë të vërtetë? Tha Muhamedi edhe para se të bëj profet, gjithmonë e ka thënë të vërtetë. Kjo bisedë që bëri Herakliu me Ebu Sufjanin, vërtet la përshtypje të madhe te ai, po edhe ai kishte dëshirë të bëj musliman. Mirë po, kishte frikë rrethin e tij, kishte frikë, domethënë edhe ai nuk e pranoi Islamin. A e din vija ime pyetja më e rëndësishme që i bëri Herakliu Ebu Sufjan? Jo, baba, nuk e di. Merre fletorën edhe shkruaj. Sufjani, Herakliu e pyeti Ebu Sufjanin edhe i tha, a më tregon cilat janë mësimet e tij? Mësimi i tij, tha, kryesor është se Muhamedi beson vetëm në një Zot. A e shkrove Zot? Po, baba. Ati pra i falet dhe ka marrëdhënie të mira me gjithë fëqinjet e tij, cilë do fe qofshin ata. Këto pra janë vite të cilat gjatë periudhës së marrëveshjes Hudebijës shumica e shteteve, shumica e mbretërive u banë muslimanë dhe edhe kjo është një sukses të jetë i madh sepse tani Muhamedi dhe shteti Islam nuk kishin pengesa, po mund të zhvilloheshin edhe tregtia, edhe të gjitha marrëdhëniet me mbretëritë. Kjo është një arritje e madhe e Muhamedit si profet, po arritje e cila Islamin e përparoi në të gjitha pikpamjet, qofshin ato shoqërore, qofshin ato ekonomike. Pra, bija ime, natën tjetër do të gjejmë se çka ndodhi me Muhamedin, me Mekën, të cilët një shumicë e madhe vetë se
ishin bërë musliman.